Erët për fermerët e komunës së Rahovecit. Shumica e banorëve të komunës së Rahovecit jetesën e kanë bazuar në bujqësi, pasi tradicionalisht ky vend ka kultivuar të gjitha kulturat bujqësore. Në këtë kohë ata nxitojnë me punë, me qëllim që prodhimi i tyre të jetë më herët në treg, pasi vetëm ashtu mund të zënë çmimin e volitshëm. Por tani atyre ju duhen mjaft të holla, e shumica e bujqëve të kësaj komune ende nuk i kanë marrë subvencionet. Zotit Vornjez, vish dom për neve, mune për neve, më shku më apliku për nga për bunga, për kredit, po si plesur nga kushtet nga buqit nga për kredit, të ronë, kredia për buqit është të ronë, se nga pak kredit së në barë në unë, edhe me kredit isha pështohet të nga domi me modë. Muharrem Hoti është i shqetësuar edhe për temperaturat e ulta, që po mbretrojnë këtë fillim pranvere. Mbrojtja fidanve e rëndon akoma më shumë gjepin e tyre. Temperaturat të ulta shumë shënzimin e shkoj, se tash do të me ble folimi, mblumi, mbrojt nga ftofti, se shumë kushton folia për me mblu këto fidanë, këto speca që kemi qitë në serë, e nga kushton bëgë mirë shumë. Kur pritet të nxjerrë prodhimin? Po këtë prodhimin qeshor duhet me dalë në këtë prodhim, unë të mojë qeshor, se jo në pak herë të kemi mjellë, e mëna i mytë që në qeshor duhet me dalë në këtë prodhim. Në institucionet lokale problemi subvencioneve nuk mund të merë zgjidhje, por vetëm e kemi ngritur si shqetësim pranë Ministrisë së Bujqësisë, thot drejtori këtij sektori Berat Duraku. Cili është arsye? Po arsyet nuk po i dimë edhe ne, na si në nivel lokal nuk po kemi çaste direkte të këto pagesat që kanë në dorë Agjencia për zhvillimin e bujqësisë, që është kuadrat Ministrisë së Bujqësisë. Vazhdimisht jemi në kontakt me ata, na thonë që janë në proces, janë ndërgjuar thesar, por fermerët tonë akoma nuk kanë realizuar pagesat. Në Rahovec të gjithë bujqit janë fokusuar tek prodhimet në ambientet të mbrojtura, pasi vetëm kështu ata mund t'i kenë më të sigurta kulturat e mbjella në fillim të pranverës.